Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve. Me qëllim të parandalimit të përhapjes së COVID-19, në qendrën kryesore të mjekësisë familjare janë dorëzuar 5.000 teste rapide, donacion ky nga Ministria e Shëndetësisë. Këto teste do të jenë në shërbim të komisionerëve dhe vëzhguesve të cilët janë të angazhuar për mbikëqyrjen e zgjedhjeve të parakohshme në Republikën e Kosovës. Në ditët në vijim, një sasi e testeve rapide do të jenë në shërbim të qytetarëve të tjerë, thuhet në njoftimin e komunës së Gjakovës. Mbesim të shëndetësia dhe sjellim raportin e situatës me të infektuar në Spitalin e Gjakovës Isa Grezda. Spitali i Përgjithshëm Isa Grezda në Gjakov po vazhdon të trajtojë pacientët e infektuar me COVID-19. Bazuar në raportin e 24 orëve të fundit, të hospitalizuar janë gjithsej 39 pacient, prej të cilëve 26 janë pozitiv, 10 negativ dhe 3 të pakonfirmuar. Me oksigjen aktualisht po trajtohen 18 pacient, ndërsa me CPAP mask është vetëm një pacient. Raporti gjithashtu sqaron se nga stafi mjekësor vetëm një infermier ka rezultuar pozitiv. Sa i përket kapaciteteve, në dispozicion janë gjithsej 135 shtretër për COVID-19, prej të cilëve 39 janë të zënë dhe 96 shtretër të tjerë janë të lirë. Shoqata intelektualve Jakova në Gjakov sot ka ndarë çmimin guximi intelektual. Ai u nda profesor doktor Nezir Krakit. Një ngjarje e tillë ishte planifikuar të ndodhte një vit më parë, por për shkak të rrethanave të krijuara nga pandemia COVID-19, shoqata intelektualve Jakova u detyruan që ta shtyejnë aktivitetin e mëhershëm. Antarë të kësaj shoqate u mblodhën në këtë solemnitet me qëllim që t'i dhurojnë titullin Guximi intelektual profesor Nezir Krakut. Një vijimësi ka dëshmuar mendim dhe qëndrim të guximshëm lidhur me problemet e mëdha kombëtare, shtetërore e shoqërore. Profesor Nezir Kraku, si intelektual, është i angazhuar me pjesëmarrje aktive në fushën publike. Madje angazhimi i tij ka qenë me gjithëpërfshirës, me qëllim që të mobilizojë opinionin publik për çështje me rëndësi publike, por edhe për raste të veçanta që mund të kthehen në model për drejtësinë publike, padrejtësinë publike apo mosdrejtësinë publike. Gjakova njihet historikisht si djep i kulturës, së artit dhe mendimit politik, prandaj jam i nderuar që më keni vlerësuar me këtë çmim, tha Kraki në fjalën e tij. Jem shumë i nderuar që një shoqat, një klub me kaq personalitet, me kaq domethënie në historikun e secilit nga jo, më vlerëson mu, një shqiptar nga Kosova, që është ngrit me mundet me ndjerës në një kryeqendër botërore të mendimit, po ashtu dhe të intelektualizmit. Ju falenderoj edhe një herë për respektin atëherë dhe sidomos për vlerësimin me çmimin guximi intelektual. Jam shumë i nderuar dhe e konsideroj si një ndër arritjet e mia më të mira, ndoshta më shumë se sa diplomat që i kam. Ky takim ngërtheu në vete dy arsye: ndarjen e çmimit guximi intelektual dhe mirënjohje për antarin e nderit, shkrimtarin Agim Gjakova, i cili për arsye objektive nuk mund të ishte i pranishëm. Instituti i Kosovës për Drejtësi ka kërkuar nga kryeprokurori i Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës të inicojë hetim penal kundër kryeprokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi dhe prokurorit Bahri Gjyseni për konflikt të interesit me rastin e avancimit të këtij të fundit në zyrën e kryeprokurorit të shtetit. Ndërsa apeloi që të hyrat shtesë të prokurorëve të zyrës së kryeprokurorit të shtetit të mos kalojë 25% të pagës bazë. Instituti i Kosovës për Drejtësi ka ardhur në përfundim se prokurorët të zyrës së kryeprokurorit të shtetit janë funksionarët publik më të paguar në Kosovë, ndërsa avancimi i tyre bëhet në mënyrë të kundërligjshme, për çka të shtunën ka publikuar raportin Ligjshmëria e avancimeve dhe përfitimeve në zyrën e kryeprokurorit të shtetit. Gzim Shola nga ky institut tha se zyra e kryeprokurorit të shtetit është shndruar në një zyrë të pensionistëve, por që këta pensionistë janë të rinj në moshë. Që nga viti 2017 deri në vitin 2020, zyra e kryeprokurorit të shtetit asnjëherë nuk ka pasur problem sa i përket numrit të lëndëve dhe efikasitetin vazhdimisht e ka pasur rreth 98-99%.
Mirë po, prapë se numri i prokurorëve vazhdimisht është ngritur. Mirë po, kontestuese është se si është ngritur ky numër i prokurorëve. Sipas tij, avancimi i kundërligjshëm i Kujtim Munishit dhe Agron Çolajt janë disa raste të kësaj natyre, teksa ka quajtur të kundërligjshëm edhe avancimin e prokurorit Bahri Hyseni në zyrën e kryeprokurorit të shtetit për shkak ka thënë se ka konflikt të hapur të interesit. Për këtë arsye, hulumtuesi Lavdim Bajraktori tha se kanë kërkuar nga kryeprokurori i Prokurisë Speciale të Republikës së Kosovës të injicojë hetim penal kundër kryeprokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi. I propozojmë kryeprokurorit të Prokurorisë Speciale Zotri Blerim Yusufaj që të injicojë hetim penal kundër kryeprokurorit të shtetit të Zotit Aleksandër Lumezi dhe prokurorit Bahri Hyseni për konfliktin e interesit në rastin e avancimit të këtij të fundit në zyrën e kryeprokurorit të shtetit. Ai tha se gjatë deklarimit të pasurisë së prokurorëve kanë vërejtur që të urdhrat e tyre nga aktivitetet e tjera e kalojnë shifrën e përcaktuar prej 25% të pagës bazë, që është përcaktuar si tavan. Ne kemi vërejtur gjatë deklarimit të pasurisë që kanë për prokurorët e shtetit, se të paktën në një rast tek zotri Besim Kermendi, të urdhrat e tij nga aktivitetet e tjera të lejuara kalojnë shifrën prej 25% që në farë tavani që është përcaktuar me ligj. Sipas IKD-s, avancimi i prokurorëve duhet të bëhet me anë të një konkursi dhe jo vetëm përmes një vendimi. Integriteti zgjedhor që ka arritur Kosova në disa palë zgjedhje po bën që zgjedhjet e 14 shkurtit të mbahen për herë të parë pa monitorimin e misionit të OSBE-s. Ndërkohë do të jenë edhe 2000 vëzhgues më pak nga DNV të angazhuar për monitorim të zgjedhjeve të nesërme në krahasim me zgjedhjet e 2019-s për shkak edhe të pandemisë COVID-19. Florenc Pahia nga koalicioni i organizatave jo qeveritare që monitorojnë procesin zgjedhor Demokracia në Veprim, thotë se vetëm 500 vëzhgues do të monitorojnë nga afër procesin zgjedhor në qendrat e votimit dhe në vendvotime. Demokracia në Veprim ka marrë një vendim të tillë për shkak të mas pari pandemisë, e dyta integriteti i zgjedhjeve çdo vit ka shkuar duke u rritur, edhe kjo është një arsye tjetër pse është zhvuluar misioni. Angazhimi i institucioneve përgjegjëse për organizimin dhe mbarvajtjen e procesit të zgjedhjeve për një proces të lirë zgjedhor, sipas tij, është arsyeja e ngritjes së integritetit zgjedhor në nivelin që është sot. Ne do të kemi në Tiranë 500 vëzhgues, të cilët do të komunikojnë me ne gjatë gjithë ditës. Në vendvotime mund të jenë 2-3, pra po flasim për një vendvotim do të jetë 1, po në një shkollë, për shembull në një qendër votimi mund të jenë 2 ose 3 veta, mund të jetë ndonjë qendër mund të mos mbulohet fare. Kjo varësisht nga ajo se çysh është përcaktuar mostra. Ngritja e vetdijes kombëtare se vota është e shenjtë për Spahien është garantuese për një proces zgjedhor të lirë. Keqpërdorimi i votës është vepër penale edhe ka mundje kurdo që zbulohet, mos mendon dikush që nëse nuk shihet në vendvotim që po e keqpërdor votën nuk ka më pa nga dikush që i sheh prap ato fletvotime, pra dikush i auditon ato fletvotime dhe më pas mund të shkojë dikush në burg vetëm pse ka keqpërdoruar ose ka punuar në kundërshtim me atë që thot ligji. Spahia thotë se ndonse me numër të reduktuar të vëzhguesve, Demokracia në Veprim do të mbledhë të gjitha informatat nga tereni në një qendër dhe do të bashkëpunojnë ngushtë me prokurorinë e shtetit. KQZ njofton se numri i përgjithshëm i vëzhguesve të akredituar për zgjedhjet e nesërme është 29200 vëzhgues. Sipas listës, KQZ-ja ka akredituar 18 ambasada me 146 vëzhgues, 6 organizata ndërkombëtare dhe institucione me 37 vëzhgues, një institucion publik me 43 vëzhgues, 26 organizata jo qeveritare vendore me 1713 vëzhgues, 23 subjekte politike me 26635 vëzhgues dhe 63 media vendore dhe ndërkombëtare me 626 vëzhgues. Bashkimi Evropian ka dërguar një mision të ekspertëve të zgjedhjeve në Kosovë që do të mbulon të gjithë procesin e përgatitjes së zgjedhjeve, votimit dhe të numërimit duke përfshirë fazën e ankimimit. IIM do të përgatit një raport për zgjedhjet duke përfshirë rekomandimet se si të përmirësohet dhe forcohet më tej procesi zgjedhor. Diplomatët nga zyra e BE-s dhe përfaqësuesit e shteteve anëtare të BE-s do të ndjekin nga afër procesin zgjedhor në ditën e zgjedhjeve duke i vizituar qendrat e votimit. Nesër me 14 shkurt do të mbahen zgjedhjet e parakohshme parlamentare, ndërsa kujtojmë se vendi shkoi në zgjedhje pas vendimit të gjykatës kushtetuese se qeveria e udhëhequr nga Abdullah Hoti është zgjedhur në mënyrë jo kushtetuese.
Dialogu me Serbinë, por edhe rrymëkëmbja ekonomike si pasojë e Covid-19 do të jenë disa nga sfidat që do ta përcjellin qeverinë e re të dalë nga zgjedhjet e 14 shkurtit. Kështu ka thënë Albert Krasniqi nga Demokracia Plus. Albert Krasniqi nga Demokracia Plus ka thonë se sfida kryesore e qeverisë në ardhje do të jetë dialogu me Serbinë. Jemi të vetëdijshëm që dialogu është një prej temave të cilat ka rrëzuar 3 qeveritë e fundit dhe ne duhet ta kemi një vizion të qartë se çfarë do të bëjë qeveria e ardhshme në raport me këtë temë. Kjo është një presion edhe ndërkombëtar që sa më shpejt të gjendet një zgjidhje në raportin mes Kosovës dhe Serbisë. Krasniqi po ashtu ka thënë se rrymëkëmbja ekonomike është një nga sfidat tjera me të cilën do të përballet qeveria e re. Sigurimi i vaksinave dhe vaksinimi i qytetarëve dhe po ashtu sigurimi i resurseve shëndetësore për të përballur me pandeminë, pra nuk është që kemi ndonjë rënje drastike të numrave dhe kjo do të vazhdojë edhe për kohë më të gjatë. Dhe rrymëkëmbja ekonomike, pasojat të cilat i ka lënë pandemia, mbudimi i deficiteve të cilat po shkaktohen në buxhetin e Kosovës. Sipas Krasniqit, partitë politike kanë degraduar sepse në programet e tyre qeverisë nuk po diskutohet se si do të zgjidhen problemet me të cilat po ballafaqohet vendi. Po gjatë periudhës së fushatës zgjedhore po shohim fare pak ose as pak diskutime rreth përmbajtjes programeve të partive politike, rreth asaj se si do t'i qasen zgjidhjet të problemeve kryesore me të cilat po përballet shteti dhe qytetarët e saj, por kryesisht e kemi të orientuar drejt asaj se kush do të jetë fitues, kush do të marrë cilat pozita. Se dialogu është sfida kryesore e qeverisë që po vjen, e thot edhe Arton Demhasaj nga organizata Çohu. Mendoj që çështja kryesore që qeveria e Kosovës ka më ballafaqu sapo të krijohet ka më qenë çështja e dialogut me Serbinë dhe përfundimi i këtij dialogu dhe arrita një marrëveshje përfundimtare. Pra kjo ka më qenë sfida kryesore që ka më përcjell qeverinë e ardhshme. Demhasaj shes si sfiduese edhe çështjet e fushave si arsimi e shëndetësia. Ndërsa profesori i së drejtës penale Ismet Saliu ka thënë se qeveria e re duhet të angazhojë persona kompetent në postet të caktuara, sidomos në ato ministrore. Posaçërisht në postet e ministrive, siç është Ministria e Drejtësisë, Ministria e Arsimit, Ministria e Ekonomisë e tjera, së pari të vinë të emërohen, njerëz profesionist, njerëz që i dina mi krya të punë dhe me integritet. Saliu gjithashtu uron që qeveria re të formohet e atill që të jetë në gjendje të kryej mandatin deri në fund, pasi që ndërimi i qeverive po reflekton me çrregullime në jetën e qytetarëve. Politologu Ramush Tahiri po e shet të nevojshme reformën zgjedhore në mënyrë që kuvendi ta forcojë kontrollin mbi qeverinë. Tahiri ka thënë se kuvendi gjithmonë po shndrohet në dorë të zgjatur të qeverisë. Parlamenti tena është dorë e zgjatur në qeverisë. Asnjëherë s'ka ndodhur që parlamenti me rrëzu një projekt legj ose një iniciativë qeveritare ose me ndryshu. Edhe me tregu gjithmonë kemi zën ka pozitë e opozitë, por kur gjë s'kemi që është interesi i popullit. Ai ka komentuar edhe programet e subjekteve politike, madje i ka cilësuar si dëshira të babadimrit. Janë bërë si dëshira të babadimrit edhe premtime me para, me rritje të rrogave, me investime, me shpërndamje miliardëshe. Do të ishte krejt mirë sikur t'i binin këto para nga jashtë. A o shumë ketë sikur këto parat janë takseve tona, këta vetëm e distribuojnë edhe po na tregojnë që parat tona din me i distribuo ma mirë se sa që dim na. Madje ai është i bindur se me formimin e qeverisë që pritet pas 14 shkurtit, asnjëra nga partitë nuk do të respektojë programin. Asnjëna s'ka ndodhur deri tash që e ka respektu, asnjëna duke përfshirë dhe vetëvendosjen që duket se është një qeveri në ardhje, sepse populli i Kosovës, qytetarët e Kosovës nuk kanë mekanizma tjerë përveç zgjedhjeve me të cilët i panalizojnë. Zgjedhjet nacionale në vend pritet të mbahen të dielën me 14 shkurt. Edhe në Gjakov është hartuar plani operativ që zgjedhjet e parakohshme të shkojnë sa më mbar. Prokuroria, policia e Komisioni Komunal Zgjedhor e kanë të gatshëm planin operativ.
Zgjedhjet e parakohshme për legjislaturën e ardhshme në Republikën e Kosovës do të mbahen me 14 shkurt 2021, konkretisht këtë të diel. Qëetësuria votimit në ditën e zgjedhjeve të shkojë sipas të gjitha planifikimeve të parapara me ligjin e zgjedhjeve, Prokuroria dhe Policia në Gjakov kanë krijuar plane operative për mbarvajtjen e procesit zgjedhor në komunën e Gjakovës. Kom caktuar prokurorët të cilët do të kujdestarojnë dhe atë në radhë vetë kemi caktuar prokurorët Ardita Beqiraj, Iseni dhe Enis Bashi. Në Gjakov, përveç me do tjetë prokurori Anton Hasanaj, ashtu që unë do t'jem në një farë mënyrë koordinatori zgjedhjeve pranë kësaj prokurorie, edhe njëkohësisht kemi caktuar edhe prokurorin Dëshirë Jusaj. Gjithashtu për komunën e Ravetit kemi caktuar prokurorët Ramiz Bëshara dhe Nazmi Krasniqi, të cilët do të koordinojnë dhe të qëndrojnë pranë stacioneve policore të këtyre komunave dhe në koordinim me hetuesit policor, ashtu që nga Gjakova janë caktuar Hajdar Sadiku dhe Albert Hoxha, nga Malisheva Tefik Ulluri dhe Kujtim Krasniqi, qërsa nga Raveti Dritan Beqiraj dhe Musa Gashi. Më tutje, zoti Ukas sharon se qytetarët tashmë kanë krijuar pjekuri politike në ditën e zgjedhjeve dhe presim që çdo gjë të shkojë mirë. Besoj se kemi arritur në atë nivel që edhe qytetari, edhe gjithë personat që marrin pjesë në procesin e votimit, në përgjithësi kanë arritur një vetëdijsim të plotë dhe besoj se përveç ndonjë rasti sporadik se gjatë këtij procesit votimit nuk do të kemi nevojë që të ndërhyjmë dhe të inicojmë ndonjë procedurë hetimore penale sa i përket drejtave të votimit. Edhe Policia e Kosovës ka përfunduar të gjitha përgatitjet për ecurinë e ditës së zgjedhjeve, duke angazhuar të gjithë policët në detyrë për të përcjellur procesin në të gjitha qendrat e votimit. Policia e Kosovës është përgjegjëse për ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike, ndërmarrjen e të gjitha masave operative hetimore për krijimin e një ambienti të sigurt gjatë gjithë procesit zgjedhor. Gjurkaj gjithashtu shpreson se edhe kësaj radhe policët do të jenë në shërbim të detyrës, duke kryer me përpikmëri obligimet e tyre në ditën e zgjedhjeve. Policia në aspektin e sigurimit ka përpilu planin operativ, cili veç është në fazën e përfundimit apo finalizimit për mbarvajtjen, për sigurimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve në mënyrë sa më të mirë. Të gjithë policët do të angazhohen në këtë proces. Dikush në punë më të lehta apo si ndihmës, se kemi policë edhe që janë të smutë, kështu që të gjithë do të përfshihen në këtë proces. Theksojmë se në komunën e Gjakovës me 14 shkurt 2021 kanë të drejtë vote 108.542 qytetarë. Votimi do të realizohet në 34 qendra të votimit me gjithsejt 135 vendvotime. Numri i komisionerëve të angazhuar në komunën tonë është 892 persona, gjithashtu edhe janë bërë të gjitha përgatitjet për sigurimin e mjeteve dezinfektuese në të gjitha vendvotimet sipas udhëzimeve të IKSHKP-s. Edicionin e vazhdoj me lajmet e tjera. Ndikimi i pandemisë është vritur edhe në drejtorinë për punë të përgjithshme administrative në komunën e Gjakovës, por shërbimet janë kryer në mënyrën më të mirë të mundshme. Ndikimi i pandemisë COVID-19 është vritur edhe në drejtorinë për punë të përgjithshme administrative në komunën e Gjakovës. Drejtori Nikol Leshi thekson se pavarësisht pengesave, stafi është mobilizuar për të ofruar shërbimet e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe të në komunën tonë kanë ndiku, faktisht, po ne mundu që me një staf të reduktum që gjatë pandemisë t'jemi, po zakonisht gjithë shërbimet janë kryer në afate kohore, nuk ka prit kërkush s'ka pas ndonjë gush, po shërbimet i kemi kryer rregullisht.
Tutje Leshi potencoi se sfidë për këtë dikaster ka qenë mos funksionimi 2 prej kioskeve, meqenëse është duke u punuar në vazhdimsi për sanimin e problemit. Një problematikë kemi me 2 kioskët që i kemi në për 2 pika ku i kemi të vendosura. Kemi pak probleme me kompaninë të cila ban mirëmbajtjen e tyre, ka skadu kontrata. Ne kemi shpallë më një herë me kohë, por deri tash ende ofertues s'kemi. Po ne mendojmë se këtë vit do ta shpallim edhe një kiosk, kështu që në qatë kiosk do ta vendosim edhe mirëmbajtjen e asaj kiosk edhe 2 të tjera. Kështu që kemi në këtë vit funksionimin e 3 kioskeve në shërbim qytetar. Aktualisht kjo drejtori po funksionon me rreth 80% të stafit për shkak të pandemisë, mirë po kjo gjë nuk i pengon që qytetarëve t'i ofrojnë të gjitha shërbimet e nevojshme, shtoi Leshi. Ende ka njerëz vullnet mirë që ndihmojnë nevojtarët. Ishte iniciativa e femrës kosovare që sot ndau ndihma për familjet në nevojë. Me nismën e organizatës jo qeveritare, iniciativa e femrës kosovare dhe donacion të qendrës kulturore shqiptaro-amerikane, u ndan 55 pako ushqimore higjienike për familjet të cilat kanë nevojë. Eranda Kumnova Baçi, drejtoreshë ekzekutive, ka thënë se këtë herë 17 shkurti është arsye që i bëri bashk njerëzit vullnetmire human. Gjithsej po ndihmohen 55 familje të përzgjedhura nga kategori të ndryshme, domethënë disa nga familjet janë të propozuar nga shoqata Handicast, disa janë të propozuar nga bashkësitë lokale, nga kryetarët e bashkësive lokale, të cilët i kanë të evidentuar familjet në nevojë, dhe disa nga organizata jonë IFK. Do të vazhdojmë edhe më tutje që të jemi në shërbim të personave që kanë nevojë për të ndihmuar me aq sa mundemi, tha Kumnova Baçi. Kanë vazhduar edhe sot aktivitetet në kuadër të javës së sporteve që është organizuar nga Drejtoria Komunale për Kulturë, Rini e Sport në Gjakov. Po bënin përgatitjet e fundit për të nisur lojën. Volejbolistët e Duka Volley nga Tirana dhe ato të klubit të volejbollit Seranda, si dhe vajzat e vllaznimit, nderuan javën e sportit në Gjakov. Trajnerët e klubeve mysafire thanë se është nder i veçantë të jenë pjesëmarrës në këtë organizim. Gëzuar gjithë vitet i keni më të bukurat, më të lirat, më të gëzuarat. Unë jam Duka Volley, vi nga Shqipëria domethënë. Jam jashtëzakonisht e nderuar, e respektuar për këtë ftesë, domethënë sepse krijojmë edhe një miqësi shumë të bukur. Se jemi shqiptar të gjithë. Jam i nderuar me ftesën e klubit volejbollistik Vllaznimi, pasi që e nderon për shkak të ftesës pavarësisë së Kosovës, na ka ftuar në këtë turneun e parë që organizon në Gjakov dhe jemi shumë të privilegjuar pasi që do të marrim pjesë me 2 ekipet. Përveç klubeve të femrave, gara do të zhvillojnë edhe kategoria e meshkujve. Ishte Blendi Axhikadria nga klubi volejbollit Vllaznimi që na informoi më tepër për klubet garuese në këtë kategori. Pjesëmarrës do të jenë 2 ekipe nga Tirana, Duka Volley dhe Studenti tek meshkujt, ndërsa nga Kosova do të jetë Theranda. Për shkak të orarit të ngjeshur, janë vetëm nga 3 ekipe të 2 turnet, domethënë për femra dhe meshkuj. Nga Drejtoria për Kulturë, Rini e Sport u shpreh të kënaqur me mbarvajtjen e tërë aktiviteteve, duke synuar që këtë organizim ta bëjnë tradicional në të ardhmen. 7 ditë aktivitete, sot e përmbyllim me volejboll. Kështu që deri tani jemi të kënaqur me ecurinë e mbarvajtjes së këtij turneu sportiv. Shpresojmë që edhe sot ky turner të përfundojë ashtu siç kanë përfunduar të tjerët dhe besoj që kemi realizuar planin tonë për këtë aktivitet. Edhe mendojmë që shpresojmë edhe besojmë që tash tutje do të ta bëjmë tradicional. Kështu që edhe viteve tashme të kemi të njëjtin aktivitet sepse ka treguar sukses edhe ka qenë shumë i mirëseardhur do të thotë për komunën e Gjakovës. Java e sportit në Gjakov mblodhi sportistët më të mirë duke kthyer vëmendjen te talentet e shumtë të cilët dhuruan emocione në sallën e sportit Shaninushi. Ndërsa në shoqatën e personave të verbër dhe me shikim të dobësuar në Gjakov, kanë organizuar turne në Shah për ta shënuar për vjetorin e pavarësisë. Shahist të dëshmuar nga shoqata të verbërve në Gjakov sot u bën pjesë e garës për nder të 17 shkurtit, ditës së pavarësisë së Kosovës. Por pjesëmarrës ishin shahist edhe nga komuna tjera.
Mark Pietraj ndihet mjaft i gëzuar që sot po mbahet kjo garë në nder të përvjetorit të pavarësisë së Kosovës. Në këtë turnir po marrin pjesë shahistë të verbër nga Gjakova, Peja dhe Frejzaj. Turniri do të luhet në sistemin zvicran, ku do të luhen gjithsej 5-0. Unë shpresoj se secila lojë për gjatë 5-0 do të luhet ferr dhe korrekt dhe në fund të fitoj me i miri. Këtë turnir njëherë me shënimin e këtij turniri ne përshënojmë 13 vjetorin e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Dhe ky aktivitet është i përkrahur financiarisht nga Ministria për Kulturën dhe Sport, konkretisht nga Fondi i Rrëmujtimit Ekonomike, fond që kemi përfituar përmes Federatës së Sport. Edhe kryetari i shoqatës së verbërve të Kosovës ka falendëruar shoqatën e të verbërve në Gjakov, që në çdo ditë festë organizojnë aktivitete të ndryshme për të verbërit. Sot ne kemi ardhur këtu në shoqatën e verbëve të Gjakovës për nder të ditës së pavarësisë. Shoqata e verbëve të Gjakovës është mjaft aktive dhe gjithherë në kuadër të festave të ndryshme organizon edhe turnire të ndryshme që personat e verb sa ma shumë të jenë të integruam si gjithë qytetarët e tjerë. Sa që mblidhemi në çdo aktivitet jemi të gëzuar sepse jemi të njëjtë edhe me njerëzit e tjerë u shprehen ata. Dhe tani të ndjekim grafikën e parashikimit të motit për ditët në vijim. Këtu po e mbyllim këtë edicion të lajmeve. Mirëpafshim.